Në ditën kur do duhet ishte krah kolegëve të tij për të festuar 110 vjetorin e policisë së shtetit, shefi krimeve të komisariatit të Shkodrës Plum Shpati dhe familja e tij u përballën me një shpërthim të fortë tritoli. Lënda plasës e ju vendos në hyrje të banesës rreth orës 3:50 minuta, ku 17 pjesëtarët e kësaj familje ndodheshin në gjumë. Fatmirësisht nuk pati të lënduar, por dëmet materiale që u shkaktuan ishin të shumta. Në vendngjarje mbritën grupi hetimor dhe drejtues të prokurorisë që nisën punën për zbardhjen e ngjarjes. Banesa nuk ka kamera sigurie, por në zonë janë disa të tilla dhe sipas grupit hetimor, nga kyrja paraprake pamjeve shihet një person duke lëvizur në këmb që i afrohet banesës dhe pak minuta më vonë largohet, ku e pret një automjet që më pas humb gjurmët nga zona. Në pamje ai nuk shfaqet i maskuar dhe kjo pritet të jetë një ndihmës për policinë në identifikimin e tij. Efektivi Shpati dhe familjarët e tij e lidhin ngjarjen me detyrën që ai ushtron, ndërsa thonë se nuk kanë konflikte me njëri. Rreth orës 4 jam kanë gjumë, kom një një atë krizë, më kom dalë, kom pa shkatru me një shtu gjithë ka vështë. Po 17 vetë, pare këtu edhe në këtë tëri familje. Po damën dretare e dyre, në fasade, në makina, po për shkak detyrë se në shkena ka tresa me kënë. Asë si kom kuj bërë që asë sëm ka kush. Plum Shpati jeton në një vilë trekatëshe së bashku me familjet e dy vëllezërve të tij në lagjen Dobraç. Tashmë grupi hetimor në ndrejtimin e prokurorisë po punon për zbardhjen e plotë të ngjarjes. Shkodra kështu tronditet sërish nga të tilla shpërthime që si vitin e kaluar, ashtu edhe këtë vit të ri, nuk po kursejnë uniformën e shtetit, duke u dhënë mesazhe të forta në drejtim të kësaj organizate. Thuaj se të gjitha ngjarjet kanë mbetur deri më tani pa autor, ndërsa kjo ngjarje e rënd nuk zuri vend në deklaratën e drejtorit të policisë së Shkodrës. Në fjalën e tij në 110 vjetorin e policisë së shtetit, eveniment ky që u mbajt pa kohë pas ngjarjes së rëndë.